Përshëndetje, historia ime është shumë e ndërlikuar. Unë jam një vajzë që kam lindur dhe jam rritur në Tiranë. Nuk më ka munguar asnjëherë asgjë, sepse jam e zonja e vetes. Dhe mendoj se nëse një person ka dëshirë dhe vullnet për të përfunduar diçka, gjithmonë i arrin. Aktualisht punoj në një firmë prestigjioze dhe paguhem mjaft mirë. Fal shkollës që kam baruar dhe eksperiencave të ndryshme që kam pasur në fushën time profesionale. Ajo për çka dua të flas në këtë letër është jeta ime personale. Në familjen time nuk paraflitej për këtë pjesë. Madje, as në marrëdhëniet nën-bi, pasi në moshën e re, kur femra ka lënë një periudhë paksa të vështirë, nuk e kam pasur një mbështetje nga ana e nënës time për këtë çështje. Prindrit e me gjithmonë kanë qenë shumë të vendosur dhe shumë të rrëtë, në qëllimin që unë të mbaroja shkollën e lartë dhe specializimet e ndryshme. E kalova si e kalova periudhën e gjimnazit, isha një nxënëse e shkëlqyer dhe kjo më bënte të ndihesha mirë, por nuk ishte gjithçka. Unë nuk i frekuentoja, si pothuajse të gjithë shokët dhe shoqet e mia, diskotekat apo lokalet, ku ata organizoheshin dhe delnin që të argëtoheshen. Këtë gjë e vuaj e shumë, por ajo periudhë kaloi dhe nuk dua ta kujtoj shumë. Vazhdova studimet e larta për ekonomik, vazhdoja të kisha rezultatet të shkëlqyera, dhe paralelisht me shkollën punoja me orar të reduktuar, që më ndihmonte të heqja pak a shumë shpenzimet e shkollës. Dhe për të qenë që në atë moshë e pamvarur nga prindrit e me. E them pa ndrojtje që putin e pare kam dhe në moshën 24 vjeqe, kur kam qenë eftuar në ditlindje në shoqës time, dhe ajo organizoi diçka të bukur në një lokal, ku ishim disi e gjithë shoqëria e saj. Atë natë më pëlqeu një djalë, të cilin më prezentoi kushërira e shoqës time, dhe gjatë festës ne kërcyem bashkë. Momenti që olëm, ai më puthi shkaraze, unë ndjeva mirat natë, për kur u largova, vetëm sa u përshëndeta me djalin, dhe asgjë më shumë. Si për çudi në ditët në vazhdim, nuk më bëri përshtypje fare ajo gjë se si ndodhe. Jeta ime vazhdante si gjithmonë, shkollë, punë dhe shtëpi. Një ditë po lexoja një intervistë, dhe pashë që diku afër shtëpisë sime organizoi një kurs kërcimi, që frekuentohej nga mosha të ndryshme 3 herë në javë. Vendosa që të regjistrohesha, sepse gjithmonë më ka pëlqyer kërcimi, dhe mendoja se kjo është një gjë e mirë për të mbajtur trupin në formë. Nuk hezitova dhe u regjistrova, ishte shumë bukur, një organizim i përkryer dhe ja kalova mjaft mirë, gjë që se kisha menduar më parë. Kaluan disa muaj dhe unë vazhdoja ta ndjeqja këtë kurs. Instruktorja një ditë më tha se kishin vendosur që si grup të organizonin një ekskurzion, që të shkonim në Kosovë dhe të qëndronim atje 3 ditë. Vendosa të shkoja. Grupi ynë ishte i përbërë nga 4 vajza dhe 2 djem. Njërin nga djemt ishte mjaft i ri, ndërsa tjetri nuk galloi shumë për moshën që kishte. Gjatë rrugës për në ekskurzion, unë njoha më nga afer me këtë të dytën. Ishte një njeri që lexante shumë, dhe kishte më shumë pasion këtë gjë. Po thuaj se gjatë gjithë udhëtimit dhe qëndrimit në Kosovë ne biseduam bashkë. Dhe të them të drejten, pasi u kthyem në Tiranë, me duke si kur kisha kaluar kohë që e njehja atë person. Më pas e ruajtëm miqësinë, dhe u bëm miq shumë të mirë. Gjithmonë delnim në për kafe së bashku, shkonim fundjavave bashkë në teatër, apo në kinema, dhe ja kalonim me të vërtet shumë bukur. Një dit ai më tha se duhet të ishim më tepër se miq. Sa i nuk mund të vazhdojnë të më kështo, e dojnë të një përgjigje nga onë. Në të vërtet, edhe mua më pëlqen të ideali shkolluar, ishte inteligent dhe njëri i mirë. Kështu që vazhduam si diçka më shumë, a që lindi si miqësi e sinqerë. Ditët kalonin dhe gjithçka shkon të shumë bukur, kur një dit, ai më mori në telefon dhe më tha se duhet të takoheshim pa tjetër, sepse kishte diçka shumë të rëndësishme për të më thënë. Nuk e kisha idin si çfarë mund të më thoshte. Ai ishte shumë i mërzitur dhe më njëherë më tha të takoheshim.
U takuam se i vinte shumë keq nuk i kishte treguar sinqeritetin që në fillim me mua. Por kishte pasur gjithmonë frikën që të mos më humbte. Ne kishim një diferencë moshe prej 12 vitesh, por kur nuk e kisha menduar se ai para 6 vitesh kishte qenë i martuar dhe kishte një vajzë. U trondita në fillim kur e mora vesh. Por pasi ai nisi të arsyetonte se nuk ishte treguar i sinqert me mua, unë arrita që ta kuptaja. E vetëmja gjë që me tha ishte se vendimi ishte imi. Dhe unë isha ajo që duhet të vendosja nëse do të vazhdonim këtë lidhje apo jo. Isha në një situatë vështirë, e doja pa fond, por nuk dija se si të vepraja. Nuk dija si të vepraja edhe me familjen time. Sepse pasi ju tregoja, problemi i parë ishte diferenca e madhe e moshës. Pastaj që ai kishte një vajzë. Nuk e dija se si do ta presnim prindrit e me këtë gjë. Isha në një situatë shumë të vështirë. Kaloi më shumë se një muaj dhe bashkë nuk kishim kontaktuar. Që pas ditës kur ai më lame në dorë që merrja një vendem për ne të dy, se çfarë do të bëni. Unë duke u menduar gjere gjatë, thoja se nuk duhet të ndasha me ta. Vendosa të flesja me prindrit e me. E dija përgjigjen që do të merrja prej tyre, megjithatë u atregova. Ata më thanë se ishin në një mosh kur vendimet për jetën time i merrja vetë, por kjo gjë ishte e papranueshme për ta. Në ato momente nuk dija si të vepraja, u thash prindërve se unë e doja, se si diferenca në mosh ashtu edhe vajza që kishte ai, nuk e pengonin as pak dashurinë time. Dhe se unë doja të shkoja të jetoja me ta. Ata nuk e pranuan, megjithatë unë, sot e kësaj dite bashkëjetoj me djalin, që e dua, dhe jemi shumë të lumtur me njëri tjetrin. Prindrit e mi shkoj dhe i takoj, pra thas njëherë nuk kanë qenë dakord që ta njohin djalin që unë dua. E rëndësishme është unë jam e lumtur dhe mendoj që një ditë prindrit e mi do të kuptojnë për zgjedhjen që kam bërë. Dhe kështu kaluan disa vite, për ata, në asnjë mënyrë nuk i mendonin këto gjëra. Dhe në momentin, kur unë vendosa, ti tregoja që unë isha duke pritur një djalë. Në ato momente, ata kanë qenë shumë të shqetësuar nëse do të bëja unë do një djalë apo vajzë, apo nuk do të bëja fare. Pasi mosha e burrit tim i dukej shumë e madhe. Të them të drejtën, mua më pëlqente më shumë pjesa kur e kryenim atë punën. Ai edhe pse në pamje nuk ishte aq i bukur, atë punën e bënte mjaft mirë, sepse kishte një shkap shumë të madhe të trash, i cili mua më pëlqente shumë. Gjithmonë e kisha ndruar ta bëja atë punën me një mashkull që ka shkopin e madh, dhe kështu edhe e gjeta. Pasi këtij ja fala edhe vajzin time. Dhe asaj do i tregoja gjithçka gruas së burrit se çfarë ka ndodhur në mes nesh, që unë të mos mbeten fajtore pas disa vitesh kur të bisedohet kjo punë. Burrit i them që të mund të shkoj të takoj vajzën, por edhe ta merr në shtëpi sa herë që të don, sepse për mua nuk është as pak problem. Unë mund të kujdesem për të si për vajzën time. Dhe ai këtë gjë e don edhe më shumë për meje, sepse më don mua për shkak se edhe ja respektoj vajzën e tij dhe respektoj çdo vendim që ai merr. Pas një kohe kur vendosa t'ju tregoja prindërve se po presja një djalë, burri më thashtë të mos e bëja, sepse ata nuk do e pranonin këtë gjë asnjëherë, por unë vendosa që ta merja burrin tem dhe të shkoja. E mora burrin dhe ata e pranuan në shtëpi, por nuk e konsideronin as pak si dhëndrin e tyre. Dhe në momentin kur unë tregova se unë po presja një djalë, në ato momente ata nuk dinin çfarë të bënin dhe më njëherë vendosën. Nëse dëshironi që historia të vazhdoj deri në fund, bëjë një video live, ndërsa nëse nuk dëshironi të vazhdoj, atëherë bëjë një subscribe.